Mirëdita e mirë se keni ardhur sërish. Ky është një cikël podcastesh nga World Vision për të krijuar reziliencën apo aftësinë e individit dhe familjes për të përballuar situata emergjencash, e pasi të kemi kaluar ato të ringrihemi e të marrim veten për t'u organizuar e për të funksionuar normalisht. Unë jam Vasilika Bargjo e bashkë me mua është Anila Sulstarova, psikologja klinike dhe psikoterapistja, e cila do të na shpjegojë më shumë rreth rasteve kur gjendemi të papërgatitur e pa përgjigje për të gjitha frikrat e fëmijëve tanë, por edhe tona. Anila, cilat janë disa nga frikrat më të mëdha me të cilat po përballemi si individ dhe familje në këtë kohë? Në këtë kohë, frika më e dukshme që të paktën vjen e qartë artikuluar si nëpër media, ashtu dhe në takime dhe biseda informale, është frika për të ardhmen. Frika financiare për të ardhmen dhe çfarë do ndodh me Covidin dhe si do e përballojnë situatën. Kjo është frika më e madhe që njerëzit të paktën e thonë qartë. Çështja është që unë mendoj që këto janë frikrat më të dukshme ose më lehtësisht të artikulueshme, por pas këtyre frikrave janë frikrat të tjera më të hershme që secili nga ne ka pasur, por në një rutinë të zakonshme para Covidit. O i kemi shtypur, o i kemi ignoruar dhe nuk jemi marrë me to. Dhe ky është ai momenti që një frikë e madhe që ka emrin Covid, që është një virus në fakt, por që ka aktivizuar një frikë të madhe kolektive. Ka trigger, ka prekur edhe frikrat tona më të hershme. Ajo që unë kam vënë re është që këto frikrat tona më të hershme në fakt kanë bërë më anksios ndaj fëmijëve. Dhe unë kam pasur shumë telefonata nga prindër të cilët i janë shumë të shqetësuar për frikrat e fëmijëve. Frikrat e fëmijëve janë normale, domethënë ka frikra që janë tipike për 2 vjeç, që lidhen kryesisht me anksin e ndarjes, ka frikra nga 2 e sipër deri në 7 që janë frikra që vijnë nga prallat, nga legjendat, nga filmat që fëmijët mund të shohin. Pra fëmijët gjithmonë kanë frikra, dhe gjithmonë kanë pasur frikra, dhe gjithmonë do kenë frikra. Shumë nga frikrat e fëmijëve janë irracionale për të rriturin, sepse ne nuk e kuptojmë ç'është kjo frikë, nga i vjen kjo frikë. Është pjesë e zhvillimit dhe është pjesë normale. Fëmia ndihmohet jo duke i thënë mos ke frikë, por duke i qetësuar, duke i thënë më vjen keq që ke frikë, unë jam këtu me ty për të qetësuar. Çfarëdo që të ndodhë nuk të lë vetëm, qoftë një përbindësh, qoftë errësira, nuk të bën dot gjë se unë jam me ty. Pra e qetëson fëmijën. Ndërkohë që me veten tonë zakonisht përpiqemi të mos ta qetësojmë frikën, por ta mohojmë atë, sikur ajo nuk ekziston. Dhe tipikisht një shprehje që ne kemi kulturalisht është që janë këto budalliqe kur flasim për frikrat. Ndërkohë që frikrat vërtet mund të tingëllojnë irracionale, por janë aty. Dhe për sa kohë janë, nuk duhen ignoruar. Nga ana tjetër, frikrat ne i mbajmë aktive sepse ka njerëz që merren njerëz zakonisht shumë me frikra, duke fokusuar gjithë energjinë e tyre ditore tek frika, siç është frika për të ardhmen, ose ka njerëz që mund të ignorojnë tërësisht frikrat e tyre. Njerëzit që merren shumë me frikën për të ardhmen, sigurisht që prodhojnë një lloj tensioni dhe mjedisi në familje që përcillet tek fëmijët dhe fëmijët fillojnë të brendësojnë këtë frikë. Kështu që janë shtuar shumë frikrat e fëmijëve përtej asaj që është normale. Ditën e diel, teksa po shifja shumë fëmijë që luanin, kishte fëmijë që kishin shumë të vështirë të preknin barin, të preknin tokën. Domethënë këta ishin fëmijë sigurisht diku rreth moshës 2 vjeç, që kishin nevojë për një lloj aprovimi nëse ju binte një lodër në tokë, nëse duhet ta merrnin apo duhet merrte mami, ta bënte mami me alkool. Unë e kuptoj që situata e tillë është, por frika që shija në sytë atyre fëmijëve ishte shumë më shumë se ç'ata mund të mbanin. Një fëmijë tjetër që krejt papritur zhvillon një frikë që e jema nuk e kupton nga se ke frikë, as fëmia nuk e thot dot nga çfarë ka frikë, por ka të rrahura të zemrës shumë të forta, ka dridhje dhe që një strukje tek mami vet që flet për një frikë që nëna nuk e kupton dot, pavarësisht se mbasi u analizua si situatë familjarisht, gjithë çdo familje çanon, frikën nga koronavirusi e kishin pasur shumë aktive dhe kishin përmendur shumë. Pra vërtet në frikrat tona ndonjëherë mos i themi ose i themi, por fëmijët i ndjejnë dhe mbi frikrat e tyre ata mbartin edhe frikrat tona dhe kjo mund bëhet shumë peshë e rëndë për ta. Kështu që jo rallëherë dëgjojmë të kohë që tek fëmijët ka pasur sjellje regresive, siç është urinimi në shtrat, kthim për të fjetur me prindrit. Kjo ka ndodhur në fakt që nga tërmeti i nëntorit, që fëmijët edhe mbi moshën 12 vjeç janë rizgjuar se frikrat e hershme dhe janë kthyer të flenë me prindrit dhe që prej asaj kohe vazhdojnë flenë me prindrit. Pra, në çdo situatë përtej të zakonshmes, aktivizohen ca frikrat të së shkuarës, të cilat mund të bëhen shumë më intensive për
për të përballuar nga fëmijët sidomos. Ne i quajmë sjellje regresive që kthehen disa vite më të rinj në moshë. Pra mund të jetë 12 vjeç, por emocionalisht është 5. Mund të jetë 9 vjeç, por vuan si një fëmijë 4 vjeç. Që do të thotë në atë moshë fëmia ka përjetuar një frikë të cila nuk është trajtuar shumë mirë. Pra ka ngecur, emocionalisht ka ngecur në atë moshë. Dhe sapo ka një ngjarje jashtë, i aktivizohet dhe kjo frika e patrajtuar dikur. Si manifestohen frikërat tona këto kohë? Tek të rriturit janë tipike që mund të flasin shumë për to, mund të jenë të hutuar, të jenë të fiksuar për të parë lajmet, për të kuptuar situatën, të izoluar, të papërfshirë në ngjarjet familjare, me atë vështrimin e përhumbur, lehtësisht të agitueshëm, sepse janë sipas tyre duke u marrë për të gjetur një zgjidhje në mendjen e tyre, pavarësisht se kjo nuk është shumë ndihmuese. Frika për të ardhmen në terma ekonomik dhe shëndetësor është reale. Asnjë nga ne nuk e di se çfarë do ndodh. Përpiqemi të parashikojmë, përpiqemi të ndërtojmë kështu hapa të vegjël të sigurt, po asnjë nga ne nuk e di. Të menduarit apo të mbi menduarit për të nuk jep asnjë zgjidhje, sepse shkon përtej fuqive tona. Tek disa njerëz mund të ketë ndërprerje oreksi, shtim të ilaçeve, dhe që nga koha e nëntorit farmacitë raportojnë që njerëzit kanë shtuar përdorimin e Xanax edhe pa receta, ndonse Xanax është një qetësues, por është për trajtim dhe nuk është si paracetamoli për të ulë temperaturën. Pra duhet me pas kujdes me përdorimin e ilaçeve ose shtimi i alkoolit apo lëndëve narkotike apo i duhanpirjes. Ndërsa tek fëmijët shenjat janë të ngjashme me ato të rriturve, po vetëm pak më të ndershëm në shfaqjen e tyre, që e flasin më shumë që kanë frikë, fizikisht struken dhe japin shenja të qarta që kanë frikë, kërkojnë me sy kontaktin e prindërve për t'i qetësuar prindi, kërkojnë të flënë me prindin, zgjohen më shpesh natën, mund të ketë shtuar urinimi natën, dhe ata janë më të agituar, mund të kenë shtim të sheqernave apo ushqimeve që han ose paksim të tyre. Zakonisht mënyrat që fëmijët zgjedhin për të përballuar anktin janë të ngjashme me ato që kanë parë nga modelet e tyre, nga prindrit. A do lejmë pasoja tek ne si individ në të ardhmen këto emergjenca, fillimisht tërmetje më pas pandemia? Besoj që po. Për disa nga ne, pra secili nga ne ka një histori, varet sa plag ka historia, sa të infektuara janë ato apo sa të trajtuara janë ato, kështu që e njëjta ngjarje siç është tërmeti, e njëjta situatë siç është Covidi, tek njerëz të ndryshëm, tek familje të ndryshëm, ke fëmijë të ndryshëm, do lënë pasoja të ndryshme, që do shfaqen me ato simptoma tipike të stresit post-traumatik. Shenjat mund të jenë të ngjashme, por gjurma është e ndryshme, ndaj edhe unë nuk mund të them që cilat do jenë shenjat. Shenjat do jenë tipike që nga pagjumësia, djersitje, ëndra, rikthim të skenave, qoftë të tërmetit, qoftë të situatave, sidomos të konflikteve në familje gjatë kohës Covidit ose edhe para. Pra shenjat janë tipike, por tek cilët fëmijë dhe se si kjo është shumë personale, pastaj sepse vërtet personale e bën historia e gjithë secilit prej nesh. Është historia ajo që do përcaktoj intensitetin e vuajtjes, nivelin dhe reziliencën. Ku mund të gjejmë përgjigje për frikërat tona, si prindër, por edhe për frikërat e fëmijëve tanë? Brenda vetes, për frikërat tona si prindër, ka frikra që janë reale, por duke mbi menduar për to nuk na ndihmon, përkundazi na fut në një cikël vicioz. Ka frikra që për cilat ne kemi nevojë ta qetësojmë veten duke lexuar, për shembull siç është frika nga tërmeti. Ishin prindrit që kishin frikë të rikthehesh në shtëpi për të jetuar. E njëjta gjë edhe me Covidin. Natyrisht që është një situatë që të tremb. Megjithatë, të lexuarit e artikujve shkencore edhe njerëzve të besueshëm na ndihmon të gjithëve të qetësojmë pak ankthin për të kuptuar çfarë është Covidi, si mund të ruhesh, cilat kanë qenë trajtimet kryesore më të suksesshme. Kaq mund të dimë sepse kaq mund të bëjmë. Alarmet e tepërta nuk e ndihmojnë një nën që të qetësojë ankthin e vet. Dhe nëse një nën është shumë e shqetësuar dhe shumë me ankth, ka shumë të vështirë të qetësojë anktin e fëmijës. Nga ana tjetër, kur fëmijët vet e kanë brendsuar anktin për situatën dhe thonë që unë kam frikë të shkoj në shkollë se do marr Covid, nëna mund ta ndihmojë duke e qetësuar nëna ose babai, ose të dy bashkë natyrisht, duke thënë që po, rreziku është që ne ta marrim Covidin, por ne do përpiqemi të mbrohemi. Pra jo duke e mohuar ekzistencën e një shqetësimi,
as duke hiperbolizuar atë, po duke i dhënë fëmijës fakte konkrete, si merret, si mund të ruhemi dhe si do ndihmojmë njëri tjetrin. Fëmia për këto gjëra ka nevojë, nuk ka nevojë që t'i jepet një realitet i pavërtet. Një nga pyetjet që na ka ardhur përmes rrjeteve sociale lidhet me mungesën e përgjigjes për pyetje të tilla si kur do ik virusi mami, babi. E çfarë duhet i themi në këtë rast të fëmijëve? Të vërtetën, gjithmonë të vërtetën, ne nuk e dim kur do ikë virusi. Ne dim që bëhen disa vaksina, të cilat duan kohën e tyre që të dalin, të cilat duan kohën e tyre dhe të shpërndahen nëpër vende të ndryshme. Por kur do ikë ky virus ne nuk e dim, ndoshta nuk ikën kurrë, ndoshta ne mësojmë me të, ndoshta ikën. Kjo nuk është një përgjigje që prindit mund ta kenë. Kjo është përgjigja që fëmia mund të dëgjojë dhe është e ndershme dhe koherente me atë që të ndodh pas 2 muajsh, sepse fëmijët do vazhdojnë ta bëjnë këtë pyetje. Faleminderit për çdo këshill Anila, sepse është shumë e rëndësishme që të mirë menaxhojmë veten e të mos kalojmë në panikë, nëse nuk kemi një përgjigje për pyetjet tona apo ato të fëmijëve tanë. Të dashur dëgjues, vazhdoni të na ndiqni në rrjetet sociale të World Vision, sikurse edhe në kanalin tonë në YouTube. Kujdesuni për veten dhe dëgjohemi sërish në podcastin e ardhshëm. Ditën e mirë.